Këtë të diel, situata në spitalin infektiv paraqitet më e qetë dhe pa prezencë të shtuar të ambulancave, ndryshe nga ditët e tjera. Por nga ana tjetër, një pjesë e familjarëve, pacientët e të cilve janë të infektuar nga COVID-19, irritohen me mjekët duke mos u dhënë informacion mbi shëndetin e tyre. Ky është Elis Arbri nga Berati. Ai është i shqetësuar për fatin e nënës, Xhevahires. Më dha një informacion që quhen në sëmundje të brendshme. Vajta atje, kontrolluan regjistrin, të gjitha nuk e gjetën. Vajta te Covidi tjetër, as atje nuk ekzistonte. Po ku e kanë çuar të paktën? Esh aty, esh atje që ta di, ta pres në një vend. Ku është? Ja, po del njëri këtu të më informoj. Po shkallohem. Po më kontrollje do vras njëri e bu. Pas një jave sorollatje në spitalet Covid, ai më në fund u informua se nëna është e shtruar në infektiv. Morë informacion? Morë, morë. Qëfar i ta? Më thanë që është putë. Si ishte gjëndja e saj? Në randë ishte. Por ndryshe nga spitali Covid-2, ku është caktuar një koordinator që informon familjarët e pacientve, në spitalin infektiv, kjo gjë nuk po ndodh. Shumë persona janë në pritje të marrjes së një përgjigjeje. Për familjarët e tjerë, do të ketë përgjigje për familjarët? Ju jeni koordinatorë? Të lutem sa më shpejt. Të lutem. Informacion për shëndetin e këngëtares Justina Aliaj, e shtruar në infektiv me koronavirus, kërkoi edhe një familjar i saj, i ardhur posaçërisht nga Italia. Unë jam që du me taku Justinën, e kam edhe kushërin edhe krushim. Pra ne du me taku i çik, më thon dy, ke nevojë ç'ke nevojë për ne gjë? Ti jap ç'do ajo. Po informacion ju kanë dhënë se si është? Absolutisht fare, vetëm ç'par gjem televizor, gjem as dreke. Por ndryshe nga ditët e tjera, këtë të diel nuk u pan familjar që sillnin ushqime e veshmbathje për të afërmit e tyre.